Pi ose edhe pi? Nuk du me gjestin. A kush? Kjo s'don. Kjo s'don, po kjo tutet. Po. Jo, nuk tutem unë. Nuk ta marr një unë, po ti marr dy. Jo, me gjestin nuk Mos pa merr më paketën. Ik tani, hajde. Çka që? Ik, hajde, fillove ti me u fut me fut. E, për sta erdha? Në çdo vend. Dakor. Ik, meru me Eglin, ato bëj. Për sta erdha? Mos më merr me një paketë si të marr dy. Se atë aq e ke Mos më merr një paketë si të marr dy, për sta erdha? O jemi grup? Nuk të jap fare shans të futesh këtu. O jemi grup ose jemi grup? Se para ca ditësh bërë. Jo, prit Aldo, prit, i sekond, se ishim atje. Po. Ishim atje dhe vërtet këtë dua ta diskutojmë bashkarisht. Domethënë nuk du fare të përfshihen ato te kjo gjëja. Okej. Sepse është e jona. Që atëherë ti e besove, domethënë atë kur thanë që lideri është Aldo? Ej, shiko. Kur thu ti e besove, i bi që prap ti po të një lloj fodullëk. Jo, pra mos u rezervo Aldo, thuj më. Po thuj më po, burri dheut. Po thuj më po e besova. Të divanit blu po thua? Jo, më jo, kur të thanë ato, ta tha shumë qartë, Aldo, ta tha shumë qartë, kur ato e përhapën e kanë folë një javë ato vërdallë për shpi, që Gerta, po se në gjuhën Arbrin, s'është ulën, jo, Arbri doli më mbrapa, e ka thënë më mbrapa Arbri, Arbri e ka thënë mbrapa, po, jo, Kelli të lutem, prit një sekond, prit, prit, një sekond, a tha pasi dëgjun Arbrin apo para? Para, divani blu e ka thënë para se ta thoshte Arbri. Po, kishte një javë që po e thonë atë. Gabimi, me shiko sa pak e kam vënë re atë gjë. Dhe ti, Ore se kam vënë re fare. Atëherë, Për zotin se kam vënë re fare. Mos mu fshiu pas kësaj se ke vënë re. Aldo. Okej, e kam vënë re. Si dush ti? Se kam vënë re. Thuj më që e besova, pse se thu? Që e besova, doja të tulja ty. O Gerta, e shikoj konkurrencën me mua. Pse se thua, Aldo? Në këtë shtëpi ka gjë shumë çuditshme. Njeriu ka frikë me qenë i sinqert se e quajnë lojë. Tani unë po them, nuk e kisha vënë re që e ka thënë divani blu përpara se ta thonte Arbri. U duk nga sjelljet e tua sepse ti që atë atëherë fillove një sulm të lehtë, po e themi, jo sulm tamam, të lehtë. Përballë meje, përballë meje. Pra. Dhe më the dhe atëherë, ma përmende dhe unë nuk e bëra të madhe. Dhe ma the dhe atëherë që Gertat ka rënë loja sepse.